Prej dy ditës rreshtet e doborrës kanë pushuar në zonën verilindore, por përsëri gjendja është e vështirë për banorët në komunat e thella malore të Tropojës, Kuksit, Pukës, Malsisë së Madhe, Peshkopisë, Burrelit, Librazhdit, si dhe në Juglindje, në disa fshatra të Korçës dhe Pogradecit për shkak të temperaturave të ulta që variojnë në këto zona nga -7 deri në -12 gradë Celsius. Sipas burimeve të shtabit të emergjencës po punohet për të vazhduar mbajtjen hapur të rrugëve nacionale dhe 10 raborpastruese në këto zona. Megjithë kushtet e vështira janë përqendruar në hapjen e rrugëve të bllokuara në komuna. Në segmentin e autostradës Morin-Kukës tunel është normalizuar plotësisht lëvizja e mjeteve, ndonse trashësia e doborrës është ende mbi 80 cm. Pavarësisht se rreshtet e doborrës kanë pushuar, ende janë të izoluar një pjesë e mirë e komunave në zonën verilindore për shkak të trashësisë së madhe të doborrës të rënë gjatë dy javëve të fundit. Dëbora dhe temperaturat në 0 gradë kanë mbuluar për herë të tretë brenda dy javëve qarkun e Gjirokastrës në jug të vendit. Në të gjithë qarkun e Gjirokastrës dëbora bie pa pushim, ndërkohë në disa segmente rrugor qarkullimi mjeteve kryhet me vështirësi. Në të gjithë zonat malore që shtrihen në qarkun e Gjirokastrës, trashësia e dëborës ka arritur deri në 40 cm. Zona malore si Zagoria në Gjirokastrë, Frashëri nëpërmjet Dëmblani dhe Fratari në Tepelen janë mbuluar nga dëbora, por nuk ka krijuar as pak vështirësi në qarkullimin e automjeteve. Sërish vijojnë të kenë komunat të bllokuara veçanërisht në rrethin e Pogradecit, por të izoluara figurojnë dhe mjaft fshatra të tjerë në rrethet Korçë, Devoll dhe Kolonjë. Ndërkohë burime zyrtare pranë prefekturës së Korçës konfirmuan se qafa e Thanës ku kalojnë automjetet që shkojnë drejt Korçës dhe Maqedonisë kalohet me zinxhir, ndërsa është e pakalueshme veçanërisht për mjetet e rënda. Për shkak të rreshtjeve të shumta të dëborrës dhe temperaturat të ulta, procesi mosimor u ndërpren në të gjithë zonat të thella. Rreth orës 8 të mëngjesit të sotëm është riparuar dhe defekti rënd në rrjetin elektrik që lanë errësi rrethet e Kuksit dhe të Hasit. Forcat e armatosura vazhdojnë operacionet në ndim të zonave të bllokuara nga dëbora në Veri, Verilindje dhe Juglindje të vendit. Burime zyrtare nga Ministria e Mbrojtjes bëjnë të ditur se aktualisht forcat armatosura kanë angazhuar në operacione 523 forca si dhe qindra mjete transporti borpastruese, helikopter, kamion për shpërndarjen e ushqimeve të tjerë. Me gjithë kushtet e jashtëzakonshme, tha sot ministri i Shëndetësisë Petrit Vasili, janë ndërmarrë mbi 50 operacione të suksesshme me helikopter për të dhënë ndihmën e parë dhe shpëtimin e jetës së banorëve në zonat e thella të izoluara nga dëbora, si dhe janë shpërndarë paketa me medikamente për të sëmurët. Në ndihmë të banorëve në koordinim me punonjësit e shëndetësisë, po angazhohen dhe një grup vullnetarës të korpusit të paqes. Një operacion i gjerë po zhvillohet për të ardhur në ndihmë popullsisë së zonës verilindore të izoluar nga dëbora e madhe e rënë që nga mbrëmja e një shkurtit deri 2 ditë më parë. Kjo dëborë solli izolimin thuajse të plotë të rajonit verilindor, ndërsa trashësia e dëborës ka arritur deri në 4 metra në disa komuna. Në qendrën e këtij operacioni në aerodromin e Kuksit puna vazhdon pa ndërprerje me mjete ushtarake apo me fluturime helikopterësh. Ndërkohë deri tani vëmendja ka qenë e përqendruar në evakuimin e disa të sëmurëve në zona të ndryshme si në zonën e Bushatit, në Shëmri, në Topojanë e të tjerë. Rrugët oktore ende nuk janë të hapura për dëgimin e ndihmës me ushqime në komunat e thella.